Programi Turizmit i Partisë Demokratike është rezultati një sër shqetësimesh që operatorët turistik i kanë shfaqur kryedemokratit Basha gjatë takimeve me ta. Janë reflektuar në të plan. Nga Durrësi në një bisedë me sipërmarrësit turistik Lulzim Basha, tha se politikat e gabuara nuk e kanë ndihmuar zhvillimin e turizmit. Për këtë arsye, Partia Demokratike do e kthej në prioritet kombëtar. Deklarimi i këtij sektori si një prioritet kombëtar nuk vjen thjesht dhe vetëm për një parull apo slogan. Se me slogane, me parulla, me premtime bosh, edhe ju, si çdo kujt tjetër, i ka ardhur në majt hundës këto 8 vite. Me to mbetesh në luc, nuk ecë përpara. Deklarimi si prioritet kombëtar do të thotë bashkëshoqërohet me masa konkrete. Kryedemokrati u premtoi sipërmarrësve mbështetje financiare, ligjore dhe fiskale për ta kthyer vendin në destinacion turistik. Shteti ka mundësi të jashtëzakonshme për t'u mbështetur në çdo hap, duke përfshirë edhe në kontaktet, edhe në thithjen e interesit dhe shpresë interesit dhe pranisë operatorëve ndërkombëtar, edhe në diversifikimin e tregut, një pjesë e madhe e investimeve publike do të shkojnë drejt për drejt në ndihmë të turizmit. Basha tha se do të jenë institucionet europiane që do të trajtojnë stafet, ndërsa një pjesë e ndihmës së Bashkimit Evropian, tha ai, do të kanalizohet në skemat e trajtimit profesional të stafeve. Të mundësojmë që një pjesë të ndihmës i Bashkimit Evropian ndan për vendet kandidate, ta kanalizojmë pikrisht në këto skema. Të mund të financojmë skema trajnimi profesional, jashtëzakonisht cilësore. Një ditë më parë, Partia Demokratike prezantoi angazhimet për sektorin e turizmit, ku premtoi kozgjatje të sezonit turistik dhe rritje në turistëve të huaj në përmjet investimeve në këtë sektor.